Qetësitore këto që kështë po e shini jo, baba jo në Veqera Fëmijët e ka po fillu punën në mars 1969. Tëni deri ka punu kështë lokal apo qetësitore, ka punu dhe vitet e 90-a, kërë ka morë sëpër Serbia që e morë këtë, sëpër mimin e Kosovës, përgjësi, qëte, unë bëllë. Unë e prej shtatës, se kom kërë gjimnazin, ndimë si babes, qetësitore. Kja jo qetësitore, si qetësitore, kja o po shumë e furnizume me zdo artikuj, qka e nevojitet një fshatarit, qytetarit, apo që më thonë këta.